Vazhdimi, në vazhdim sjellim rrëfimin për Galerinë Kombëtare të Kosovës, të cilët në këto ditë pandemisë ka qenë nga institucionet që ka ofruar shumë çka për audiencën. Filluar nga ekspozitat virtuale 360 shkallë dhe aktivitetet të tjera me artist në karantinë. Dashamirët e artit pamor ndryshe nga situatat e zakonshme në këtë kohë pandemie kanë pasur mundësi që përmes faqes zyrtare në Facebook të Galerisë Kombëtare të Kosovës të shohin vepra të artistëve të ndryshëm. Krejt kjo fal prezantimit virtual të ekspozitave të Galerisë Kombëtare të Kosovës e projekteve që kanë organizuar këtyre ditve. Drejtoresha e Galerisë Kombëtare Arta Agani tha se deri më tani kanë prezantuar virtualisht 5 ekspozita. Është një bekim i maskum, dhe i maskum si na që për maskohemi, që është një përfitim në një situatë shumë të vështirë, për ashtu e se kemi shumë reagimet mira, publiku e ka pritë shumë mirë, edhe pse njerëzit janë të mësum me i konsumu gjanat virtualisht, ajo, si duket një periudhë para virusit, ka qenë veç para pregaditje për diçka që na ka pritë. Do me thonë që është shtu ma shumë vizitat dhe faqes tonë, edhe Facebook-ut tonë, janë shtu, njerët kanë komente pozitive për krejt ato që i kemi ba. E kemi postu së pari ekspozitën e cila veç është poshta, ndë se kemi mbyllur, por fatkeqisht për publikun është mbyllur, Burim Gashi, Heshtje e rëndë, ju e tini ishit në hapje, ka qenë ekspozit mjaft e mirë, ata e postum të parën, pas ta e postum edhe ekspozitën lartë, që është World Press Photo, ku janë të ekspozuara fotografit që kanë marrë shmimi botërore nga organizata World Press. Pas ta kemi vazhdu me ekspozitën Burneshat, e cilja ka qenë e para ekspozit që është inqizu në këtë formë. Pas ta kemi postu ekspozitën Home, të vizatimeve të Muslim Mulliqit. Pastaj, së më kujtohet, tash se edhe një ose dy tjera. Ndërko për mes aktivitetit Muzeu Virtual po prezentojnë koleksionin e galerisë i cili duket se së shpeti do të prezentohet edhe fizikisht në Strehimorën në Bregun e Djelit, punimet në të cilën tashmë kanë filluar. Muzeu Virtual është, do thot, postimet të veprave ma interesante, krejt janë të interesante, po i kemi postu me një spjegim të shkurt prej kuratorit ton Zenit, edhe ajo është mirë pritë shumë, se ka njështë që nuk e din që ka kemi në koleksion, fatkecisht me që deri tash s'kemi pas hapsir ku me i ekspozu ato në mirë permanente, nuk e din sa vlerë ka atë madhe, edhe trashëgimia kulturore, por edhe artistike, kjo koleksioni jonë. Ju e dini se vazhdimisht na keni për cilë dhe edhe shikuesit e juaj, kjo ide ka qenë qysh moti para do shta gati 3 vitesh, kure kemi fillu, do të thotë ka qenë ideja e mirë pritur nga komuna, qysh atëherë, kur ka qenë Yllrugova drejtori kulturës, tash vazhdon mu përkra nga normal krejt komuna, kryetari Shpendameti dhe Blerta Bashullet që është tash. Në drejtën të ju thamë, djejave fasu që ka fillu punimet, sepse jemi tuk e prit, sepse procedurat birokratike e tjera janë gjithkon në ato që blokojnë procesin gjithdo kund, edhe përfundimisht kishte filluar procesi i regullimit, jam këzu shumë, tash kur përfundon, shpresoj se përfundon shpejt, ne do të fillojmë edhe me konceptimin e ekspozitës, me kuratorën, edhe ta dërgojmë do të thot një pjesë të koleksionit, jo krejt koleksionit, se ta kemi të qartë se shtëpia e koleksionit është Galeria Kombëtare, dhe ky koleksion është i Galerisë Kombëtare. Nuk është publik, po prapë se prapë ne jemi ata që kemi për detyrë të përkujdesemi për këtë koleksion, edhe të sigurohemi që kudo që ekspozohet, t'i ketë kushtet maksimale, që kryon jo optimale, po maksimale, do të thot, komuna tash e kam për detyr që në këtë hapsir ta eliminojnë lakshtin, që është problem, edhe të sigurojnë ndriqimin e duhur, sepse ju e dini, pikturat janë të ndishme, kanë ndishmërin ndaj dritës e djelit. Dritë djelit nuk ka aty, që është një plus i madh për Strehimorën, por duhet të kenë ndryqimin adekuat edhe kushtet adekuatit të ekspozimit. Atëherë ne do të hapim ekspozitën aty,
edhe do tjetë si një satelit vend i galeris kombëtare, i ofruar nga Komuna e Prishtinës, fatmirësisht, ku vizitorët tonë do të kenë mundësi ta shohin. Kjo është një rëndësie tepër të madhe, sidomos për studentët e artit, për fëmijët të cilët duhet të njoftohen tek koleksionin, me historinë, sa da e shkurt që është ajo, me historinë e artit bashkohor të cilin ne kemi këtu. Një projekt tjetër i cili është realizuar gjatë kësaj kohë është edhe artist në karantinë. Ku artistët kanë postu, në kanë dërgu gjëra që i kanë punuar gjatë karantinës, edhe ajo vazhdojnë, për tash për shfrytëzërostin me bë apel për artistëve që dhe të nga dërgojnë, na i mande i marim në konsiderat, qka do që janë duke punu në këtë periud, edhe ajo është pritë shumë mirë, veçantë kjo mënyrë, sepse gjendja emocionale dhe psiqike krejt njerëzve janë, është më ndryshë se në kushtet zakonshme, edhe artistat si krijesa më të ndihshme se tjertë, edhe i përjetojnë më ndryshe këto gjana. Kemi pas mjaft postime interesante. Do të vazhdoj, drejt në t'ju them, unë personalisht e kom bërë përgjedhjen, kom kontaktu me artistat cilët veç kanë ekspozu në galeri, ta që veç bashkëpunojmë me ta, ata kanë bërë postime, po të kjo nuk do të thotë që në të ardhmen do të postojmë edhe me dikën që nuk ka ekspozu të nga ma herët. Jemi të hapun si gjithmonë për artista, por normal që duhet më bërë një farloj kategorizimi aty. Agani tha se pandemia ka ndikuar edhe në shtyrjen e ekspozitave të planifikuara për këtë vit, ku se cila ekspozit do të shtyhet për së paku 3 muaj. Tash në këtë fazë, me këto që janë planifikuara fazat, me 18 maj është plani që të hapen muzeet dhe galerit. Tash me atë fjallën hapje, nuk di se qka të nënkuptojmë, mirë po definitivisht një nuk mund të vazhdojmë me punë të rregullt, edhe stafi normal janë duke punuar nga shtëpia, shumica e stafit, po 2-3 vetë stafi që jemi, ne kemi fillu përgatitjen e katalogut të ekspozitës Bienali Vizatimin nga Shoqata Artistëve Vizual të Kosovës. Teksti është i gatshëm, fotografi, tani është duke shku në dizajn. Planet janë, nëse çdo gjë shkon mirë, po mendojmë pozitivisht, që në fillim qershorit të hapim ekspozitën, por jo me hapje zyrtare, vetëm në prezencë të medjave, edhe të vazhdoj ekspozita, ndërsa vizitor do t'jen të lejon të hynë vetëm nga një, ose nga ty, dhe të vazhdoj me program. Për ndryshe, të gjitha ekspozitat për i bjen që po shtyhen nga 3 muaj, sepse prej marsit të qershor, do të shkojnë njëjtën radhitje, shkojnë kjo ekspozita e vizatimit, pastaj shkojnë Alban Muja, Sigmar Polke me ambasadën Gjermane, do tjetë në shtator, pastaj Jakub Ferri dhe të tjertë me radhë, që kjo do të thotë se ne me program do të hyjmë edhe në një pjesë ko gjatë mirë të vitit 2021. Të gjitha aktivitetet virtuale të Galerisë Kombëtare të Kosovës në këtë kohë pandemie mund t'i gjeni në webfaqen e këtij institucioni si dhe në faqen zyrtare në Facebook.